u përdhunua nga futbolisti, flet për herë të parë vajza shqiptare. Robinho u dënua ditën e premte me 9 vite burg nga gjykata e shkallës së parë italiane për përdhunimin në grup ndaj një vajze shqiptare. Ngjarja ka ndodhur në 22 janar të 2013-s në një diskotek në Milano dhe ish sulmues i Milanit gjendej atje bashkë me 5 brazilian, shok të tij. Mediat italiane thonë se në deklaratën e saj vajza ka treguar se nuk ka qenë vetë dishme në atë moment dhe më pas ka humbur plotësisht ndjenjat. Shqiptarja ka thënë se grupi e ka detyruar të kryej disa herë marrëdhënie seksuale me forcë në një garderob, ku dhe kanë abuzuar me të. Kam shkuar në klub me dy miq të tjerë. Ata janë larguar kur agresorët më dehën dhe më pas un kam humbur ndjenjat, ka deklaruar vajza shqiptare, e cila në atë kohë ishte 22 vjeç. Pala mbrojtës së sulmuesit brazilian gjithsesi ka hedhur poshtë akuzat dhe ka deklaruar se çështjen do ta çojë në apel.